În regulă, grec, banor. Po. Sa jenit pajtimit që me qitë babën votem? Me shkarku pe detyrës. Jo, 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 jo. Nëse doni, kena me qitë babën votem. Jo, a doni që të hiqet pozita si babë? Mos në alo sërë. Baba është i gatë që me qitë votem. Jo. E s'ka me botë anë na po babë? Ja. Jo. Qka me botë, nuk e di. Ante, se si po menon, a duhet... Valionet mi u hek detyra si bab. Me marr pushtetin dikush tjetër. Disa nuk do të përgjigjem në këtë pyetje, por do të përgjigjem në disa komentet banorëve. Kur thot baba, ju e dini që mas emrit babë ekziston një produksioni ton dhe vendime të cilat merren me përkushtim të madh dhe me kujdes të veçantë ndaj juve. Ju e dini që pak sene, ose as pak, na ikin në atë shpi, nuk është penalizu ala kërkush, edhe ala kërkush nuk ka marrë asnjë dënim në atë shpi, pos këtyne dënimeve me burge, këta dënime që ja shqiptoni edhe vet njëni tjetrit, kur jeni në pozitën e zavën zbabës. Sa i përket reagimit Valonit atë natë me të kalzu drejtën Ardisa, edhe unë nuk kam qenë e knaqën me te, as nuk më ka pëlqy as pak se si ka reagu. Mirë po, e kam kuptu, sepse vërtet ka qenë një provokum në limitet e veta, duke marë parasysh që është tru një vendim aty me letër, ku kena thanë që nuk guxojmë u përmend njerëzit jashtë emisionit edhe ngjarjet jashta It's My Home-it, edhe një vendim i cili shkel disa herë radhazin nga të gjithë thujase, me i hek prej loje këta njerës të cilët nuk kanë qenë as njerë në It's My Love dhe ata nuk i kanë ditë muhabetet të cilat kanë ndodhë në It's My Love. Tash, kur jena nervoz në shpesh, e maj mend veç na qka kemi thanë, kurse qka na ka thanë e tjetëri, ose e maj mend qka na ka thanë e tjetëri e qka kemi thanë na e harrojmë. Në këtë rast du me përfshi edhe Grekun edhe Luanin, sepse Greku shumë bukur i manë mend gjitha ofendimet që ja ka dhanë Elmedina, edhe i përsërit regulesht edhe në thomë të kuqe edhe këtu, kurse që ka thanë vetë e harran. Vërtet që ju i keni, i dini shumë gjana, e Luani, për Luani nuk përdu me diskutu, se është që një javë të na japë një frustrim të jeshtë zakonshëm, e ka djali një nervoz të cilën po mendon që i produksioni o të ja bo me i natë, edhe... Vërtet, ju mundeni me menu që ka doni. Jeni banor, jeni aty, na kujdesemi për shëndetin e juj, për ushqimet, për gjithë shka që keni të nevojshme aty brenda. Po ka shumë të vërtetat të cilët ju keni mi kuptu tek masi që delni piktuit. Edhe të vërtetat të cilët ju tash ju doken ashtu si i shifni ju, kurse kur delni për shpis, keni mi kuptu edhe keni mi pa vetën, hiq ma larkë se sot Ina, kur ja thojshë a unë në dhëmë të kuqen, disa gjana që jetu i bo shumë shpesh, më thoj ke jo, kur ka dale ka pa vetën se i ka bo shumë shpesh.